Shikues Top Channel, ju përshëndes, mirë se vini këtë premte në Top Talk Economy. Unë jam Angelo Haruni dhe sot do diskutojmë në lidhje me marrëdhëniet Shqipëri-Turqi. Një pol ekonomik i cili duket se po forcohet nga viti në vit, paktën sipas të dhënave. Ditën e djeshme gjatë inaugurimit të xhamisë së namazgjas, dy liderët, kryeministri Rama dhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, patën edhe midis tyre marrëveshje bashkëpunimi në fokus, ku u firmosën edhe disa prej këtyre marrëveshjeve memorandumeve, konkretisht për shembull në fushën e bujqësisë, aty ku pritet që të vendoset një skem sigurimi për gjithë fermerët, një lloj sikurse ka aplikuar edhe Turqia, në fushën e arsimit për vendosur institutin apo Universitetin Teknik të Stambollit në një degë të tij në Tiranë, apo edhe marrëdhëniet midis publikut, midis dy agjencive të ndryshme që merren pikërisht me komunikimin në qeverinë shqiptare dhe atë turke, por jo vetëm, ka pasur të tjera iniciativa, të tjera lidhje ekonomike dhe jo vetëm midis dy vendeve diskutuara ditën e djeshme, nga forcat armatosura përmes dronëve kamikaz, por për të vazhduar me dëshirat për të fokusuar me investime, pse jo, në fusha si inovacione, ku Turqia mund të japë një ndihmë Shqipërisë, por mbi të gjitha në turizëm, ku qeveria shqiptare pret më shumë investime, sepse Turqia është edhe një nga liderët botëror pikërisht në këtë fushë. Në qoftë se do të flisim më pas në lidhje me marrëdhënie tregtare midis dy vendeve, qartësisht ka një rritje të ndjeshme. Duket sikur ato janë 3 apo 4 fishuar për gjatë viteve të fundit, në qoftë se në vitin 2019 kishim vetëm 61 miliard lek importe nga Turqia, vitin në këtë moment vetëm për 8 muajin e parë, periudhën janar-gusht, kemi po të njëjtën shifër që do të thotë që është një trend në rritje, megjithatë eksportet shqiptare drejt Turqisë duket sikur kanë çaluar vetëm 2.7 miliardë në këtë periudhë, vitin e shkuar ishin 5.1 dhe duket që ka ndjeshëm një disbalancë apo një deficit tregtar midis dy vendeve, prej jo pak vjet ishte gati 800 milion euro mallra që më shumë na vinin nga Turqia se çfarë ne çonim pikërisht në këtë shtet. Investimet e huaja direkte ndërkohë kanë qenë një nga zërat me rritjen më të madhe. Stoku i tyre, apo së ndryshe vlera e parave në valutë të huaj e cila kompani turke kanë investuar dhe vazhdojnë të investojnë në Turqi, në fund të gjashmujorit të parë të këti viti, shkon në mbi 1.1 miliard euro, duke e bërë një nga investitorët kryesor në vëndin tonë, pas atyre tradicional si Holanda, Austria, Zvicra, Emerald, pashtu edhe Greqia dhe Italia dhe cilët janë vëndet dominante. Për këto dhe tjera në diskutojmë mbi rolin dhe pesh e ndërmarjeve turke në Shqipëri dhe mundësit që mund vinë në një bashkëpunim i tillë, kam kënaqësinë të kem një komunikim të drejt për drejt, pedagogun për ekonominë, ekspertin për ekonominë, zotin Klodian Muço dhe Leon Sasanin, pedagog dhe ekspert për ekonominë. Falenderoj shumë që jeni të dy me mua. Zoti Muço, dua që ta nisë fillimisht me ju. Teksa, pa dyshim Turqia zë një peshë shumë të madhe në marrëdhënie tregtare, investimet e huaja direkte të Shqipërisë. A kemi në një potencial për të kapur 2 miliard lek bashkëpunim tregtar, sepse do të ishte mbi një dyfishim i këtyre marrëdhënieve? Shiko, ajo që zvon re vitet e fundit është që Turqia ndër vite ka investuar shumë në Shqipërinë, sektor strategjik të ekonomisë. Këtu për ju e përmendëm me të drejtë, është në sektorin bankar, është në sektorin e metaleve të prodhimit të çelikut, është në pjesën e prodhimit të energjisë, ka qenë në të kaluar në sektorin e telekomunikacionit. Pra është një investitor i rëndësishëm dhe stoku investime ka qenë relativisht i rëndësishëm. Nëse do marrim statistikat e 6 mujorit të fundit, shikojmë që Turqia gjithsesi zgati një të pesën e investimeve të huaja direkte për 6 mujorin e parë të 2024-s, që tregon në një farë mënyrë përsëri rëndësinë që Turqia shikon me potencial Shqipërinë. Ajo që lë pak për të dëshiruar është pjesa që në qoftë se ne kemi një, do me thënë, një tendencë rritje, si që edhe ju e përmendet me të drejt, nga vitë në vitë shikot një rritje flukseve të importeve shqiptare nga Turqia, gjë që lë për të dëshiruar është pjesa eksporteve në drejt Turqisë. Pra, Shqipëria ka tendencë të rritë importet nga Turqia, qoftë në sektorin tekstil, qoftë në sektorin e ilaçeve, në sektorin sanitar, është ka pasi tendencë rritje. Kurse kur vjen puna të shqiptarëve që eksportojnë në Shqipëri, kjo produktet janë, le të themi, janë miki, apo vlera është relativisht shumë e ulur. Në disa raste Turqia është përdorur thjesht si vend tranzit për të eksportuar disa produkte, i pasaj destinacioni final ka qenë një shtet tjetër. Në të kaluarën kemi përdorur Turqinë për të eksportuar, le të themi, naftë pa përpunuar, që shkon destinacioni final ishte diku tjetër, apo në disa raste minerale. Kështu që
për ta përmbledhur dhe për të përgjigjur me, domethënë me precizion pyetjes që ti më bëre me të drejtë është që a mund të arrijmë në këtë nivel? Sigurisht mund të arrijmë, ajo që lë për të dëshiruar, apo le të themi, ajo që nuk na bën entuziastës, domethënë është fakti që mund të rrisim shumë importe nga Turqia, sepse përgjatë viteve duke sikur kemi një devijim të importeve nga vendet e tjera duke shkuar te Turqia, por që kjo nuk shoqërohet me rritjet e eksporteve. Normalisht një vend që do të zhvillohet, domethënë partneriteti duhet të jetë i ndërsjellë, duhet që të kishim siç rritim me vlerën e importeve të kishim rritur dhe eksportet, por që në këtë rast kjo gjë nuk po ndodh. Kur flasim për marrëdhëniet tregtare, zoti Hasani, ndonjëherë nuk mjafton dëshira e madhe, sepse në të kundërt, le të themi import-eksportet me Kosovën do të ishin në nivelet më të mëdha, do ta kishin partner kryesor, sepse krahas orientimit që mund të bëjë qeveria, ju flas për Turqinë, përmes marrëveshjeve, përmes tarifave të ndryshme, ndihmave për sektor të caktuar duke i orientuar të shkojnë drejt një sektori në Turqi apo në Shqipëri, në fund fare është ligji i kërkesës dhe ofertës që dominon këto marrëdhënie tregtare. A ka përputhje sot për të shtuar më tej volumin midis atyre që prodhojnë ndërmarrjet shqiptare dhe atyre që prodhojnë ndërmarrjet turke? Pa tjetër që Turqia, le themi, zë një peshë të rëndësishme në ekonomi shqiptare, qoftë kryesisht në atë të importeve që ne kemi drejt shtetit turk, por pa tjetër edhe marrëdhënia historike që Shqipëria ka patur jo vetëm në kuadrin e marrëdhënieve ekonomike, por edhe të trajtave kulturore, por edhe fetare, pse jo, e cila u manifestua edhe me ndërtimin e namazgjas, xhamis të namazgjas një ditë më herët në Shqipëri, apo me çeljen e saj, nga presidenti Erdogan. Kjo, le themi, është një shenjë e mirë e marrëdhënieve midis dy vendeve, por përsa i përket projeksionit ekonomik që ne si shqiptar, apo ne si vend, interesi me palën turke, që është le të themi një vend strategjik për Shqipërinë siç janë edhe vende të tjera strategjike, duhet që të kemi një rregullim të raportit mes importeve dhe eksporteve, sepse patjetër që dominojnë produktet e importuara nga shteti turk dhe do të thotë që nxisim le të themi atë strukturë të ekonomisë në shtetin turk që është struktura e prodhimit, ndërkohë që në vendin tonë nxisim vetëm strukturën e konsumit. Nëse ne kemi një alternim mes importeve dhe eksporteve me shtetin e Turqisë, do ishte le të themi një gjetje në aspektin ekonomik e dur, që dhe Shqipëria të përfitonte nga ekonomia e madhe turke, por edhe nga konsumatorët turk. Por ky nuk është faji i Turqisë, por është faji i ekonomisë të vendit tonë, apo i politikave ekonomike dhe strukturës të ekonomisë tonë, se si ne kemi ndërtuar apo se si ne projektojmë për gjeneruar fitim për qytetarët apo për bizneset tona. Nëse qeveria harton politika që shkojnë dhe çojnë le të themi ujë në këtë drejtim, patjetër që dhe bizneset shqiptare mund të investojnë dhe mund bëhen investitor strategjik le të themi në Turqi, edhe pse është e vështirë, por nëse ne i nxisim sipërmarrësit kryesisht mëdhenj, mund të operojnë ato vende dhe patjetër që mund të përmirësojmë edhe këtë lloj bilanci. Profesor Muçaj, përmendi edhe profesor Hasani pikërisht faktin që ndoshta problemin që alon të struktura e ekonomisë shqiptare. Në qofse me vëndet tjera të Europës, ne kemi mundësin të ofrojmë edhe kraun e lirë të punës që përkthehet më pas në eksportet fasoneve, apo materialet e tjera të produktet të përpunuara, të ambalazhuara, që kryet një proces bazik në Shqipëri dhe drejt Turqisë mbetemi tek lëndët e para, si kurse ju e thatë me të drejt. Dje në takimin që patin dy përfaqësuesit e qeverive, u diskutuan një sër fushat, që jo domosdoshmërisht lidhen vetëm me marrëdhënie tregtare. Bujqësia, arsimi, forcat armatosura, inovacioni dhe turizmi. Nga të gjitha këto, ku ndoshta ekziston ai potenciali më i madh që edhe Shqipëria të ketë mundësi të gjejë një treg të ri dhe një partner të vërtet të ri tek Turqia? Problematikat e strukturës ekonomike janë tashmë të evidentuara prej vitesh, dhe Shqipëria ndër vite nuk është se ka bërë ndonjë progres të rëndësishëm për të ndryshuar strukturën ekonomike, edhe pse po orientohemi, po kemi një tendencë reduktimi të produkteve bujqësore për të orientuar drejt produkteve, le të themi, drejt sektorit turistik, përsëri Turqia në këtë aspekt është shumë lart se sa neve, kështu që nuk do kemi, domethënë është relativisht e vështirë që ne të gjejmë produkte specifike që në Shqipëri do jenë më, le të themi, më atraktive për tregun turk. Megjithatë, unë shikoj domethënë me pozitivitet pjesën qoftë domethënë akordi bashkëpunimi në sektorin bujqësor, domethënë është tashmë fakt që nëse në
në 50 vitet e fundit temperatura mesatare është rritur me 1.1 grad, diskutohet që në 10 vitet e ardhshme të rritet përsëri me 1.1 grad, që tregon në një farë mënyrë që sektori bujqësor, domethënë po preket, qoftë nga, domethënë si pasojë ndryshimeve klimatike mund të zhduket një pjesë e kulturave bujqësore për të zëvendësuar me të ardhurat. Nga ana tjetër shikojmë që nëse në të kaluarën kuantitativ breshër të rënd ne shikonim një herë në 5 vjet apo 90 vjet, sot tashmë është bërë problem që ndodh pothuajse çdo vit. Kështu që pjesa e bashkëpunimit në pjesën e sigurimit, domethënë që vullnetar qoftë detyrueshëm, duke u mbështetur, duke ndjekur praktikën që ndiqet edhe në Turqi, duke mbështetur një pjesë subvencionohet nga shteti, unë shikoj si një aspekt pozitiv dhe si një bashkëpunim shumë pozitiv që ndoshta nuk do intensifikohet shkëmbime ndërmjet këtyre dy vendeve, por ama do me thënë ka një shkëmbim të know-how, apo le të themi të praktikave më të mira që shkojnë nga Turqia drejt të Shqipërisë. Sektori arsimor që ti e përmende përsërimet të drejt që ne kemi prezent tashmë në Shqipëri, është përsëri një sektor i rëndësishëm që Shqipëria mund të përfitoj, konkretisht edhe nga praktikat më të mira gjithmonë. Një fakt do me thënë shumë interesant. Sot Turqia shpenzon rreth 14% të buxhetit të saj vjetor e shpenzon për arsimin. Në Shqipëri jemi diku ke 7.9%. Kosova ka arritur 12%. Kjo në një farë mënyrë mund të çojë, domethënë uroj që në të ardhmen, domethënë Shqipëria ta marrë domethënë si një formë apo si një mënyrë apo si një, le të themi, praktikë të mirë që të implementohet edhe kjo gjë në Shqipëri dhe ndoshta do të çojë në të ardhmen në investime më të mëdha në sektorin arsimor dhe në një rritje të kontributit të sektorit arsimor si një ndër tre shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik të një vendi. Kështu që përsëri, domethënë ndoshta nuk do ndryshojë atë, le të themi, balancën tregtare, apo balanca tregtare do vazhdoj të jetë negative, por që Shqipëria do përfitoj nga zhvillimi apo duke marrë si praktika më të mira. Teknologjia përsëri është një sektor që ne po importojmë teknologji sot në Turqia, sidomos në sektorin ushtarak, rasti do me thënë një dronëve që në një farë mënyre janë jo vetëm atraktiva, apo jo janë të rëndësishëm për Shqipërin, po për shumë vëndet e Europës, do me të koa ka të reguar që Turqia në këtë sektor ka bërë hapa galopan dhe është, do me thënë, po bëhet, do me thënë, të rejqës edhe për vendet shumë të zhvilluar se sa Shqipëria. Kështu që dhe në këta aspekt mund të përfitojmë. Ajo që, do me thënë, lë për të dëshiruar, Angelo, dhe që më bëri vërtet përshtypje, është paka shumë një diferencë. Në vitet 90, Shqipëria, do me thënë, i kërkon të Italisë, apo Greqisë, apo vendeve fqinje, i thoshe që ne jemi një vend i vogël, kemi nevoj për supportin tuaj, qoftë në know-how, qoftë në praktika më të mira, qoftë në ndihma, në qoftë se mund të quajmë kështu. Dhe sot, mbas 34 vjetësh, gjithmonë duke marrë në konsiderat që Turqia është një partner i rëndësishëm, e përmendëm tregtar për importet, e përmendëm për pjesën e investimeve të huaja, e përmendëm tashmë edhe për praktika, domethënë duke marrë në konsiderat se çfarë u firmos dje, përsëri ndoshta ne mbas 34 vjetësh përsëri ne kërkojmë si një vend i vogël, si një vend që kemi kapacitete të limituara, si një vend me strukturë ekonomike jo të kolauduar apo jo, le të themi, tashmë të stabilizuar, që përsëri nuk na mundson që ne të eksportojmë shumë produkte apo të shtojmë në këtë listë listën. Pra mbetemi tek know-how edhe njohuritë siç e përmendët edhe ju. Dhe zoti Hasani, duke qenë se Turqia është një ekonomi pjesë e G20-s, 20 ekonomive më të mëdha në botë, dhe pavarësisht ndoshta disa vështirësive që ka pasur veçanërisht pas krizës ekonomike deri më sot, duket sikur është rikthyer një trend shumë të shpejtë zhvillimi dhe është një nga vendet faktikisht me rritjen më të madhe ekonomike. A ka një ngjashmëri këto ekonomi, pavarësisht se ndonjëherë themi që duam të kopjojmë një X model turk apo një model tjetër turk, si për shembull në turizëm, në bujqësi e me radhë, po a ka premisa nga ne mund të marrim modelin turk për ta aplikuar në Shqipëri që ne të shfrytëzojmë eksperiencën e tyre për të rritur? Gjithmonë praktikat e mira janë të nevojshme që Shqipëria, si një vend i vogël i cili është ende në atë, le të themi, gjurmën e tranzicionit që duket sikur s'do mbaroj kur, ti referohet praktikave të mira, jo vetëm të Turqisë, që mund të ketë ngjashmëri në sektorin e turizmit, që është një praktikë e mirë që ne duhet ta ndërmarrim, por edhe ajo që ta kolegu më sipër në sektorin e bujqësisë, ku mbështetet sektori në mënyrë direkte me subvencione, apo edhe në rastet kur ka fatkeqësi natyrore, fermerët dëmshpërblehen nga ana e shtetit dhe qeverisë turke, ndërkohë që në vendin tonë nuk e kemi një praktikë të tillë, edhe për shkak të kreditimit të ulët të këtij sektori nga sektori privat, por dhe nga mbështetja e ulët e sektorit
shtetëror, por edhe mos sigurimi që vetë fermerët nuk bëjnë për sektorin në fjalë. Pa tjetër që modeli i Turqisë është një model frymëzimi për parë, le të themi, nga këndështrimi i zhvillimit ekonomik, i zhvillimit teknologjik, apo dhe i zhvillimit ushtarak që kanë ndërmarrë në këto 20 vitet e fundit. Okej, kalojmë tek profesor Moçi, ndërkohë që rikthehemi më pas edhe në lidhje me zotin Hasani. Profesor, për të vazhduar pikërisht këtë lloj diskutimi, por përmendëm që krahas rëndësisë duket sikur Turqinë e kemi parë prezant vitet e fundit edhe si një partner të menjëhershëm edhe nga aspekti i marrëdhënieve sociale. Për shembull, tek Tërmeti ishte një nga reaguesit e parë gjatë emergjencës. Në pandemi patëm mjek turk, më pas vëmë dispozicion memorialin e Fierit, spitalin e ri atje rajonal. Vaksinat na erdhën përmes Turqisë, vaksinat kineze mos harrojmë. Kështu që duket sikur ka një interes të shtuar jo vetëm në ato çfarë bizneset bëjnë, por edhe në ato që qeveria turke e sheh Shqipërinë dhe Ballkanin tërësi, sepse më njëherë pas vizitës në Shqipëri Erdogan vazhdoi që të vizitonte Serbinë, po ashtu ka pasur të njëjtat marrëdhënie miqësore, mund të themi, me Kosovën apo shumë shtete të tjera në rajonin tonë. Pse është kaq e rëndësishëm Ballkani perëndimor për Turqinë në këtë moment? Ndoshta, do me thëmë, faktorët janë disa, është për të kaluar në toni historike për raportet qoftë tregtare, qoftë sociale që kemi pasë në të kaluar me Turqinë. Do me thëmë, nuk duhet arruar për të e aspekti që kemi qenë të pushtuar, do me thëmë, prej 500 vjetësh për sëri, ne kemi një farë mënyre, do me thëmë, jemi të influencuar nga kultura turke, nga, do me thëmë, nga pjesa duke, do me thëmë, ndoshta duket banale në një farë mënyre, por që në mënyrën direkte ne influencojmë qoftë edhe nga ta, nga le të themi nga ndjekja televizion për të programacionit turk, është pak a shumë ajo që ka ndodhur me Itali në vitet 90, do me thëmë, në qoftë se në të kaluar në vitet 90, në dekadën e partë të tranzicionit, ka qenë Italia ajo që për kujdese i për Shqiprin, qoftë për ndima, qoftë për ato që, për, do me thëmë, që përmende me të drejtë, sot në një farë mënyrë duke si kur po vjen Turqia. Dhe vazhdon që të jetë në aspektin social, një ndër objektet e kultit më të mëdha të ndërtuara ndonjëherë në Shqipëri është përsëri xhamia namazjas, që në një farë mënyrë është një investim, do me thënë, në një farë mënyrë po është një investim turk, kështu që në të tilla kushte duke, do me thënë, si një partner, do me thënë, Turqia sot për Shqipërinë duket një partner i sinqert që gjithmonë nuk se ka parë vetëm atë aspektin ekonomik të përfitueshmërisë ekonomike që ka pas, le të themi, nga Shqipëria, por që shikohet edhe për aspekte pozitive në aspektin social që ka dhënë një kontribut relativisht të rëndësishëm. Konkretisht për të dhënë një shifër, sot në kompanit, do me të një arret 450 kompani, 463, mos da bojmë egzaksisht, që egzistojnë sot që operojnë në Shqipëri me kompani turke, punoj rreth 15.000 të punësuar, që është një shifër relativ, është një shifër relativisht e rëndësishme për një, do me thënë, duke marrë në konsiderat një investitor të huaj. Kështu që Turqia në këtë aspekt, do me thënë, ka qenë një partner leal i Shqipërisë, një partner i drejtë dhe i rëndësishëm për, le të themi, për Shqipërinë vet. Kështu që duke ndoshta me pjesën e të kaluarës historike, po duket edhe për prezencën, ka përshtypje të numrit të madh të muslimanëve që janë në territorin shqiptar. Është tashmë evidente që Turqia konsiderohet. Pra ju thoni që është një marrëdhënie e sinqertë kulturore që nuk lind vetëm nga interesi ekonomik. Unë ka përshtypjen që po, do të thënë duke parë dhe të themi mbështetjen që i ka dhënë Turqia në ndër vite, domethënë 5 vite të fundit, unë e shikoj si një partneritet të sinqertë. Pavarësisht se ka përfitueshmëri ekonomike, por që le të themi nëse ne do marrim konsiderat prodhimin e përgjithshëm bruto të Turqisë apo investimet turke të huaja në, le të themi, në tërësi, Shqipëria është një pikë në një oqean në një farë mënyrë, por që gjithsesi mbështetja që ka pasur në Shqipëri nga Turqia ka qenë relativisht e lartë. Kështu që unë e shikoj si një partner të sinqert, një lloj siç ka qenë Italia ndër vite për Shqipërinë. Hasani, ndërkohë për të vazhduar edhe diskutimin e mëparshëm për modelin, por duke të pyetur edhe pikërisht për këtë raport që na duket gjithmonë më i drejtë, sjellja e Turqisë nga njëra anë, sjellja e Bashkimit Evropian që duket më burokrat, më i ngurtë nga ana tjetër. Mendon që kjo e avantazhon edhe më shumë qasjen e Turqisë në vendin tonë dhe aplikimin e këtyre modeleve? Unë besoj që janë dy qasje krejt të kundërta. Qasja që ne kemi ndaj Bashkimit Evropian, apo qasja që ka Bashkimi Evropian ndaj nesh, dhe qasja dhe marrëdhënia që ne kemi me Turqinë, apo dhe qasja që Turqia ka me ne. Kolegu e përmendi pak më herët, qasjen historike dhe kulturore që ne kemi pasur
me perandorinë osmane, apo kemi qenë le themi prej 5 shekujsh në ndrejtimin e perandorisë osmane, ku dhe shqiptarët kanë luajtur rolin e tyre të rëndësishëm, që tashmë kanë lënë le themi gjurmë në histori. Por për sa i përket modelit ekonomik që duhet të drejtohet Shqipëria sot, nuk do thotë që ne nuk duhet marrim modelet mira dhe praktikat mira, qoftë edhe nga vendet e lindjes apo dhe qoftë edhe nga shtetet të cilat mund t'i kemi le themi jo shumë promiqësore, siç mund të jetë edhe shteti i Kinës. Nëse ka praktika të cilat janë të suksesshme, nëse ka praktika të cilat janë inovative dhe rigjenerojnë rritje ekonomike, nuk do të thotë se këto janë praktika kineze, por do të thotë që janë praktika të cilat i përkasin le themi një mendim ekonomik që sjell produktivitet dhe sjell përshtatje me kuadrin ekonomik të vendit tonë, dhe ne mund të integrohemi kështu më shpejt në Bashkimin Evropian, sepse ajo çfarë na kërkon Bashkimi Evropian nuk ka shumë rëndësi modeli ekonomik që ne zgjedhim të përdorim, patjetër ka kur ti prek vlera dhe cënon le të themi dinjitetin njerëzor apo vlerat dhe të drejtat e njerëzit, të drejtat humane, por nëse ti je brenda këtij kuadri, Bashkimi Evropian intereson që ti të përmbushësh disa norma dhe standarde, qoftë në kuadrin ekonomik, qoftë në kuadrin social, qoftë edhe në atë të drejtësisë ku Shqipëria çalon le të themi në këto drejtime, ndaj dhe Bashkimi Evropian gjithmonë ka lënë porosi që ne të plotësojmë këto boshllëqe. Orientimi ndaj Turqisë është një zgjidhje që Shqipëria apo kryeministri aktual e ka gjetur si një hapësirë për ta shfrytëzuar në momentin kur portat le të themi të Bashkimit Evropian duket sikur nuk do hapen kur për kryeministrin Rama apo edhe për ne qytetarët e Shqipërisë që jemi skeptik le të themi në hapjen e portave ndaj Bashkimit Evropian, por jo skeptik në vlerat që përfaqëson Bashkimi Evropian dhe atë se çfarë mund të ofrojë Bashkimi Evropian për qytetarët shqiptar. Gjaqë tashmë ofron për një pjesë të madhe të qytetarëve shqiptar që mbi 700.000 shqiptar janë pajisur me leje qëndrimi në vendet e Bashkimit Evropian, ku janë kontribues të këtyre shteteve, kanë le të themi startuar një jetë re në këto vende dhe janë integruar në mënyrën më të mirë dhe ngjashme me qytetarët e vendeve të tyre. Pra nuk janë marrëdhënie të cilat mohojnë njëra tjetrën, ajo me fjalë kjo që ne kërkojmë të lidhim edhe të fuqizohemi ekonomikisht me Turqinë, por pashtu edhe nuk cënon marrëdhënien e Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Profesor Kledian Muça, profesor Leon Hasani, ju falenderoj shumë që ishit me mua në këtë pjesë të parë të Top Talk Economy, në ndërkohë do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, kur të kthehemi do të diskutojmë më shumë specifikisht për një nga marrëveshjet e nënshkruara dje, atë të sigurimit të mbuluar me subvencione nga qeveria në fushën e bujqësisë, duke shtynuar të aplikohet modeli i ngjashëm turk. Si mund zbatohet në Shqipëri diçka e tillë, do të diskutojmë me profesorin dhe pedagogun në Universitetin e Bujqësisë, zotin Gjok Vuksani. Qëndroni me ne.